Unë isha në banjo, Seno ishte jashtë. Mua erdhi më thirri Mali, tha hajde në living se ka një lajmërim. Brigena doli jashtë, më thirri Seno. Seno e futa unë fakt. Seno s'ka kur. Nëse, okay. Pra e po, Brigena doli dhe thirri. Dhe Seno, kur hyri brenda dhe kuptoi që isha shaka, ju kthy Brigenës dhe Brigena i bëri be, tha pasha zotin, tha unë s'kam lidhje fare me këtë gjë, më kupton? Jo, unë ta kapë, thot Brigena, ai tha, ti, Ta kap, në fakt ajo po e ngacmonte, tipi që o ç'do bësh, është loja ai. E po tash se ka që lojë këtu pa ha. Okej? Këtë nuk e di unë, pa ajo bëri be dhe nuk besoj se njëri kur betohet, betohet rre. Dhe Seno nuk e besoj se më duket, dhe thot, Brigena del jashtë, ky hyn brenda. Edhe thot që ai që doli jashtë është tutori i kësaj brenda. Brigena që doli jashtë, ai që doli jashtë është tutori i kësaj brenda. Brenda ndërkohë ishte Kristi. Qa ke? Qa ke? Me që kam hecë shumë. Dhe si na knoqe me gërritje, do dhe muhabet. Leja dha se shqyqy që hyna muhabet, na lej qikë burë. Edhe i thash Seno, mos se po flet gabim. Kristin ngriti zërin, ai ngriti zërin, u fut Stina në mes, kështu. Për t'i nda. Për t'i nda, po të s'po kap, as nuk ishin fare. S'kishin qëllim me kapjesh. Më kap. E thash, më lejë, më, po bën lojën e vet, se kështu më tha dhe mua, kur unë kërkova një përgjigje. Nga? Kristi. Nga Kristi. Sepse ishte në situatë direkt njëra pas tjetrës. Po, po, puna ishte Seno. Si nga Seno? Seno që tha? Qarë llafesh tha që janë negative? Se mbaj mend. Këtë pra tha që tutoria. Tutoria. Dhe nuk ta. Dhe mbastaj fillon duke ngritur zërin dhe nuk i kuptova shumë se po fliste ndërkohë dhe Stina me Lorën. Po ndëgjova atë që i tha s'murruat. S'murruat i tha shumë herë ai. I tha shumë herë. Unë kur hyra brenda i thash, Seno ke bërë gabim. Bën mirë që kur të dalin prime ose ta marrësh Brikenën tani të thosh shiko se unë thash kështu kështu kërkoj falje ose do dalë shumë keq në prime. Jo tha këtu brenda tha tutore tha merr tjetër kuptim. Tutori është tutore. Se kuptimi. Ke dy tre kuptime. Ça? Se të ma. Edhe kështu. Ti tashin në këtë se do të marrim në pyetje në prime. Çfarë krahu do marrësh, çfarë mendimi të thush? Për Kristina? Ha. Për Kristin i kemi dhënë shumë zë për këtë gjënë që bërë, pa të dashur. S'ishte për të dhënë zë fare. Po si du, si shumë faleminderit që na bërë të ikim. Jo, më faleminderit që na bërë të ikim, nuk do i them, normalisht që do të kundra. Tash jam kurioz ta di si ka thirrë në emër të produksionit apo jo në emër të produksionit. Në fakt mu mu bo sikur tha që të gjithë në living. Të gjithë në living. Ok, se unë isha jashtë. Tash që nuk e di që ka thënë juve brenda, unë isha jashtë. Po pra, unë isha në banjo. Në tualet. Erdhi Mali më thirri. Mori me një që ka pas ka qenë në living room. Po pra, erdhi Mali më thirri. Dhe nuk e di se çka ka thënë. Unë isha.